Ministria e Mbrojtjes u ka ardhur në ndihmë 2000 banorëve të Tropojës duke ndërtuar një urë mbi lumin Shqipshan i cili lidh 6 fshatra. Ndërtimi i kësaj ure nga forcat gjenjere do ndikojë edhe në rritje në numrit të turistve në këtë zonë pasi ajo shurben për dalje në bjeshkët e Tropojës. Unë jam realisht shumë e kënaqur që vi sot vizitoj një nga vendet më të bukura në Shqipëri, një vend i cili ka nevojë për mbështetjen e qeverisë. Ne sot jemi prezent me ndërtimin e një ure e cila bën të mundur kalimin e qytetarëve të Tropojës për mësipër në Bjeshk, për ta ndihmuar këtë komunitet jo vetëm për zhvillimin e ekonomive të tyre shtëpiake, por për ta ndihmuar këtë komunitet me të ardhurat që vijnë nga turizmi. Ministria e Mbrojtjes Mimi Kodeli ka njoftuar se javën e ardhshme do të kalojë në Këshillin Kombëtar të Territorit edhe projekti i qendrës së Bajram Curi, duke premtuar se qeveria është angazhuar të rrisë mbështetjen e investimeve për Tropojën.